Punimet për projektin e shumë debatuar Veliera vazhdojnë me ritme të ngadalta. Ky projekt, përveç kostos të lartë, ka pasur kundërshtimin e specialistëve, pasi dëmton trashëgiminë kulturore mirëvjeçare të Durrësit. Rrugëtimi ka qenë i gjatë, i shoqëruar jo vetëm me debate dhe diskutime, por edhe me protesta të shoqërisë civile dhe një betejë të humbur ligjore. Periudha e pandemisë së COVID-19 u shoqërua me miratimin e një fondi shtesë për këtë projekt. Në muajin maj u akordua një shumë prej 850 milion lekësh që do të mundësonte vijimësinë e punimeve. Tenderin ku mori pjesë vetëm një kompani, e cila u shpallë dhe fituese, u zhvillua me procedurë me negocim pa shpallje paraprake, ndërkohë që objekti i tij ka qenë shtesë kontrate rivitalizimi i sheshit publik para hyrjes së portit. Adrianet kërkoi informacion në lidhje me këtë çështje nga Bashkia e Durrësit. Sipas përgjigjes zyrtare, shkak për ndërprerjen e punimeve ka qenë periudha e izolimit, pasi materialet vinë nga shteti fqinj Italia, ndërsa aktualisht po punohet me bazamentin ku do të vendosen këmbët. Në lidhje me shumën shtesë, institucioni i qeverisjes vendore sqaroi se kjo ka lidhje me ndryshimet që janë bërë projektit fillestar. Konkretisht, janë vendosur pilota dhe të gjithë materialet do të zingohen, por pa përcaktuar një afat për përfundimin e punimeve. Projekti i shumë diskutuar Veliera pritet të marrë formë këtë vit me vendosjen mbi nën kalim të Velës, ndërsa betejë ligjore mund të rinisë pasi dosja e kësaj çështje mund të udhtojë drejt SPAK-ut.